Avokata, është i lishëm ky vendim sipas jush? Shiko, duhet të ndajmë pak në dy aspekte. Si vendim, pa tjetër që është i lishëm. Normalisht është një parashikim ligjor në kushtet ku ka një dënim me gjobë e cila nuk është paguar, normalisht ato konvertohen në ditë burgu. Por, pastaj, a është i lishëm moralisht apo jo? Jo, nuk është i lishëm moralisht, por kur ligji dhe morali bjen ndesh me njëra tjetërën, zbatohet ligji. Por në rastin konkret, tu ka një problem që është edhe më i madh se rasti në fjalë. Kjo tregon një mënyrë arrogante të organit akuzës, i cili paraqitet në gjykatë dhe bën kërkesa pa bërë asnjë hetim minimal për gjendjen familjare, për kushtet familjare të palëve që i çon për gjykim. Sepse në qoftë se organi akuzës që ka bërë kërkesën për konvertimin, sepse nuk është faji i gjykatës, është faji i organit akuzës që ka kërkuar konvertimin e gjobës me ditë burgu. Në qoftë se do kishte bashkëngjitur një certifikat familjare të kësaj shtetasje, jam e sigurt që gjykata nuk do kishte pranuar kurse si që ta konvertonte në burg dënimin me gjobë.